Për këtë, por edhe për zhvillimet e tjera, kryesisht politike, kësaj here që pritet të ndodhin sot në Maqedoninë e Veriut, kam në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin ton, Ferikan Iliazi. Ferikan, përshëndetje. Mirë, një ngjarje shumë e rëndë në Maqedoninë e Veriut, mes 5 personave flitet për një emër publik. Ka pasur, në fakt, edhe diskutime nga zyrtarë të lartë se kanë kërkuar të japin ngjyrime edhe nacionaliste kësaj ngjarje. Si që ndodhe rëndome dhe në Maqedoninë e Veriut, për fat të keq, shumë rastet të cilat fillimisht nuk kanë informacionet mjaftueshme nga policia dhe prokuroria, keq përdoren dhe në këtë mënyrë tentohet që t'i japin konotacion etnik, është tentuar që me çdo kusht të dëshmohet se autorët e vrasjes së vajzës apo rrëmbimit fillimisht se nuk dije ende që është e vrarë kanë qenë shqiptar që kanë patur ndonjë lidhje me Kosovën, mirëpo policia dhe prokuroria në kumtesën e tyre zyrtare kanë shkruar në mënyrë të saktë se të gjithë ata që kanë qenë në ndonjë mënyrë të lidhur me këtë rast fatkeq kanë qenë të përkatësisë etnike maqedonase, pra duke shuajtur të gjitha ato dilema që u nxorrën në rrjetet sociale, por fillimisht për rastin në fjalë bëhet tashmë një javë prej kur ishte zhdukur fillimisht vajza dhe ka bërë një buj shumë të madhe në kryeqytet, por në përgjithësi në shtetin ton për shkak se rrëmbimi kishte ndodhur në mes të ditës para shtëpisë së saj, para banesës ku jetonte dhe edhe pse ajo ishte dashur që të niset për në shkollë, i ishin zhdukur gjurmët për disa minuta dhe pas gjysëmore, domethënë nëna e ka vërejtur që ajo nuk ka shkuar në shkollë dhe kishte filluar gjithaj mobilizimi i shtetit për ta gjetur vajzën dhe fatkeqësisht ajo nuk u gjet deri në momentin kur policia i ra në gjurmë makinës apo rrjedhës së ngjarjeve dhe në fakt e ka gjetur edhe trupin e saj të pajetë në periferi të Shkupit dhe pasi që i ka gjetur edhe disa persona që kanë qenë të përfshirë në këtë rast, ata janë detyruar që të tregojnë thjesht se si ka ndodhur gjithçka dhe i kanë treguar me saktësia dhe vendet se ku i kanë lënë këto dy trupa të pajetë, edhe atë të 70 vjeçarit edhe të 14 vjeçares, që në fakt janë vrarë thjesht për motive paraja apo për përfitime materiale fatkeqësisht. Mirë, po pse është ekzekutuar 14 vjeçarja? Ka ndonjë detaj për arsyet, sepse ata e kanë rrëmbyer të paktën nga informacionet për të marrë para nga mamaja e saj, po më pas pse është ekzekutuar ajo? Dhe si ka ndodhur, nëse ka detaje? Po në fakt kjo ishte edhe dilema më e madhe që e kemi shtruar edhe para prokurorit dhe ministrit të punëve të brendshme, se nëse e kanë patur qëllimin që të zhvasin para, pse ta vrasin pas vetëm 2 ore gjysmë rrëmbimi dhe policia dhe prokuroria thonë që ende janë duke hetuar se çfarë në fakt ka shkuar keq gjatë këtyre 2 orëve e gjysmë, se kur ka ndodhur paniku apo momenti kur është vendosur që vajza duhet të vritet, të eliminohet dhe nuk kanë shkuar fare as i kërkojnë para nënës, domethënë as nuk e kanë kërcnuar para prakisht, as nuk kanë arritur që të kontaktojnë me të në telefon për t'ia kërkuar para, domethënë gjithçka ka ndodhur brenda 2 ore gjysmë pasi që ajo është rrëmbyer dhe prokuroria ende nuk i ka dalë në fund kësaj çështje, domethënë që sigurisht do ta ndihmojë edhe motivimin për ta dëshmuar pastaj në gjykatë deri në fund, por sigurisht që mbetet një fakt i pamohueshëm që prindi apo babai i saj që ka qenë i ndarë, pra nga nëna, ka qenë informatori i tyre, ka keq përdorur fëmijën e tij për të zhvatur para nga ish gruaja dhe si duket pastaj gjërat kanë shkuar keq, grupi i cili në fakt ishte gjoja bashkëpunëtori i babait në moment të caktuar e ka vrarë vajzën dhe e ka varrosur në një vend në periferi deri në momentin kur policia veç më e gjeti. Pra janë motive apo rrethana që ende prokuroria nuk po arrin që ti hetoj deri në fund për shkak edhe të momentit të arratisë autorit kryesor apo vrasësit i cili për momentin apo gjurmët e fundit janë parë në Bullgari, ndërsa ende nuk është marrë edhe deklarata e ploti prindit apo babait, i cili ndoshta do t'jep edhe ndonjë dritë shtesë rreth kësaj ngjarje makabre që vërtet e ka tronditur gjithë Maqedoninë e Veriut. Arrestuar babai i vajzës dhe ka persona të arrestuar për këtë ngjarje? Po,